Organizata komunale Kryqit e Kuq Gostivar, konkretisht Erim Vullnetar nga kjo organizat, me rastin e javës së solidaritetit që shënohet gjatë kësaj jave, kanë filluar një aksion humanitar për grumbullimin e të hollave dhe veshmbathjeve për familjet skamnore të Gostivarit dhe rrethinës. Burhan Klinçi nga Kryqi i Kuq Gostivar tha se aktivitetet do të zgjasin deri në fund të javës, ndërsa javën e ardhshme mjetet e grumbulluara do shpërndahen te familjet në nevojë. Të rinjtë e Kryqit e Kuq nga Gostivari aksionin e sotëm disa orësh e kanë zhvilluar në sheshin e qytetit, kurse qytetarët e Gostivarit janë treguar solidar dhe gjithë secili është ndalur për të dhuruar para, duke theksuar se aksionet e ngjashme duhet të shënohen më shpesh. Qytetarët e Gostivarit pas ndihmës dhe kontaktit në rrugë me vullnetarët e Kryqit të Kuq për të ndihmuar me të holla apo me veshmbathje dhe dëshmojnë solidaritetin e tyre, mund të drejtohen edhe te selia organizatës së Kryqit të Kuq në Gostivar.